Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu nefandrojmë, salavat dhe selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kemi dalë shëtitjen mal, më kujtu një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ja tha Muadhi ibn Jabalit dhe Abu Musa al-Ashariut kur i dërgoi si emisar të vetit në Yemen. Yassira wa la tu'sir. Lehtësoni dhe mos vështirësoni. Bashira wa la tunfira. Jepni mëshirë për gëzime dhe mos largoni njerëz. Të tawa wa la takhtalifa, respektoni njëri tjetrin dhe mos u përçani mes vete. Këtë këshill ja dha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dy sahabive të zgjedhur, që ishin njohës të mirë të fesë, ishin gjukatës në atë vend ku shkonin. Që të më thonë se rruga, udhëtimi, ku ka lodhje, raskapitje, ku ka ndoshta edhe vështirësi, shkakton shqetësime, shkakton nervoz. Dhe në këto situata ka nevojë njeriu të edukohet që të jetë optimist, që të përgëzues, që të njëri që futet në rreth, në kuptimin që gjen mirëkuptim tek tjerët, edhe normalisht jep mirëkuptim vetë. Edhe jeta, edhe rruga e jetës në përgjithësi, të gjithë na kemi nevojë që të reflektojmë optimizëm, të lehtësojmë situatat dhe rrethonat dhe të kemi mirëkuptim mes vete. Në këtë formë jeta jonë ka kuptim, këtë formë jeta jonë bëhet e këndshme, dashuria dominon, rahmeti dominon. Bëhemi sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "El-mu'minu ya'laf wa yu'laf." Besimtari është i butë dhe i afërt me tjetër dhe i ofron tjerëve afërsi dhe butësi. Allahu na bëftë të tjilë, Zotë i shpëlef dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.